Shtylla kurrizore mban peshën e gjithë trupit dhe mund të son lëvizjen. 60 deri në 80% e njerëzve një herë gjatë jetës mund të kenë dhimbje shpine, madje ka raste të shtimi të pacientëve në moshë të re. Në pjesën e sipërme të shtyllës kurrizore, shkaktari më i shpesht i dhimbjes është lodhja muskulare, e cila është si pasojë e punës së rënd fizike. Po ashtu aktivitetet sportive që tej kalojnë normën, lodhja kronike e muskujve, por ndikon edhe stresi. Mjekimi nuk kupton ilaçet, masazhet dhe terapinë fizike. Operacioni ndërmerret në raste të ralla kur dhimbja është e shkaktuar nga hernia diskale apo tumori. Dhimbja në pjesën e poshtme të shtyllës kurrizore mund të jetë akute deri në 3 muaj dhe kronike, kur zgjat më shumë se 3 muaj. Kjo dhimbje mund të jetë si pasojë e hernies diskale, lëndimit, tumorit, infeksionit apo dhimbjes së muskujve. Dhimbjen mund të shkaktojë puna e rënd fizike e sidomos ngritja e peshave, sikurse edhe qëndrimi i ulur për një kohë të gjatë si puna me kompjuter. Pacientëve ju këshillohet që të lëvizin nga pak, pra të bëjnë ato aktivitete dhe lëvizje që nuk ju shkaktojnë dhimbje. Aplikimi i masazheve lokale me kremra qetësues po ashtu mund të ndihmojë. Ilaçet dhe ushtrimet fizike. Në rast të dhimbjeve intensive preferohen barnat e në radhë të parë barnat antiinflamator. Duhet pasur kujdes që me këto barna nuk duhet epruar sepse shkaktojnë gastrit. 4-5 ditë të para merren rregullisht e pastaj sipas nevojës. Terapia fizike mund të preferohet vetëm pas pushimit të dhimbjeve të shpinës.